Banana House to Chicago Soyna. Po problemi. Shëdina na çe kërkoj. Shëdina, ai një prekitë. Po ti ski drejt hiç të mor. Po. Kush po të thotë të drejtën me mor këtu? Po mirë, ti shtar me ta treguë bezin domon, ti ski drejt mund pengu vepër penale është. Po. Ja ti po pengon. Se ti po thua kush i ka fojet kry, nuk dihen ça kanë ndodhur. Nëna orë me rregullu do punjë do të edhe kush më ka. Në orën 10:30 të mëngjesit, dy fëmijë të mitur janë goditur nga rryma elektrike këtu mbrapa meja, në shkollën Faikonica në Prishtinë. Mbrapa janë duke punuar punonjësit e kecit, por që nuk na dhan detaje se cila është arsyeja që ka ardhur deri këtu. Po i vizitova. Jashtë rrezikut për jetë, njëri ngjendje ka qenë pak më trant, po tash me intervenimin e shpejt të mjekëve dhe me gjithë angazhimin profesional të profesionistëve shëndetësor, tash të dy janë ngjendje të qetë. Pas intervenimit është ekstubu, ngjendja është stabile, po ata raste edhe me fol me to. Kështu që falë Zotit, është gjendje të mirë dhe është rrezikut për jetë. Në marë përgjësi tash më njëzë? Unë së derdha në aspektin shëndetësor, mi vizitu e se si janë. Besoj që tash përgjësit janë pjesë institucione dhe organeve tjera, cile do të marin, po më rëndësi është që të dy qunat janë gjendje të mirë dhe është rrezikut për jetë. Në CKUK po trajtohen dy fëmijët e mitur të cilët i ka goditur rryma elektrike në shkollën Faikonica këtu në Prishtinë. Në klinikën interne, në pjesën intensive, po trajtohet njëri prej të miturve për të cilin na thanë që është në gjendje pak më të rëndë shëndetësore. Mbrapa kamerave ne takuam edhe familjarët e tij për që nuk dashën të prononcohen para kamerës.